Dhe dikush e përmendin hoxhë. E asban me vetë vajzën a marra, nuk është marre. Dukuria e keqe që e kanë futën mesin e muslimanëve. Dhe kjo ndikon, ndikon në muhabetin mes bashortit dhe bashortës, ndikon në fëmit mas martesës, sa fëmit do t'i bojnë, cila është ajo? Ajo është që e kanë ceke dhe maherët, që e kanë hek marrën pite ti dhe pite une, të gjali jote dhe të gjali jam, të vajza jote dhe të vajza jeme, që kur për i fejojnë, për e thirmi edhe hoxën me i bon një qa ata, për i ban hoxën një qa, e kur dars më në burë, mas dy vjetëve aga hoxë. Dy vjetë aj enët edhe shatitët me vajzën e huj. Me vajzën, dikur dhëtë, o gjopën një qa e ka bon, që si e ka bon Muhammad Mustafa alaihi salatu wasalam një qajnë, kështë e ka bon, kër i ka bon një qa di, ka thonë, dive një burë, një gjallë dhe një vajzë, ka thonë, a kje me i dhanën për mehrë tishka, i ka thonë, ja Rasul Allah nuk kam kur gjo, jashtë që saj unazës që e kam, ka thonë Muhammad Mustafa ja, heke unazën dhe jepja mehrë kësaj. Kur e ka dhonë edhe o nazën dhe e kanë bon një qajnë dhe i ka dhonë tash ka pe përdore edhe qojnë shpëj. Ama jo në ala si e mi hazër qezin ala, ala makina, ala tesha, s'ka, nuk ka që njës kjo, mere edhe qojnë shpëj, se jo kja ashtë. Jo me lanë të shpija babës kur t'in te këtë gjali i ri, pa fillë marre, pa fillë turpi. Pa pik ullin zi, shkon një merë në sabaja që në satin njëtë natës, dy javë para se me u ba darsëm, s'pe du më se s'po më pëlqen, po s'pëlqen se di mui, di vjetë ke hec me ate, nuk pëlqen se di vjetë ka kalu, pa fillë turpi, pa fillë marre, kështo ata kanë dëpërtu, pa na i prishin tri tonë, o bu, o bur, o babë, o i nanë, o ti plak e haji e hoqë, a e bënë një qatë vajzën, jepja thuj mere dhe hetë, ama nuk kamune, a e kje një sobë, mere në qatë sobë edhe martohu. Jo me nejtë të vjetë të ime vajzën të ime, me jo enë së kakëve dhe rrugve të shkupit, dhe rrugve të qitetit, dhe skutave të qitetit, pa fillu e marrë në përqoshe, ndesën se menon se kjo është gruja jo të kom u bon, nuk e menon se kjo kom u bon nane e fmive të bre, të ngarin në për rrugë dhe në për kafe. Që kjo është që kanë deportu na i hekin marrën atë, nuk thot hoxha mës me vetën vajzën, a i e razi me u martu me filanin, dohet me vetën, është mirë me vetën, është mirë me lëmë, me marrë leje, me dhonë leje ajo, se ajo të shkujë të qitojë, mirë po, si pas regullave dhe normave të fesë islame, jo me dalë, ani një qana hoxhë pëbojmë, ani pëbojmë një qa, në regull pëbojmë një qa, për para plesht, shumë të meqëmi ishin kanën, kur një qajnë, kur e kanë ba, në fejes, ashtë feju, në vjetë në rënaz ka nejtë, edhe dy vjetë me pas nejtë në rënaz, nuk e ka pa, ashtë nuk u ka selën, në të katunin, apo në të mahalën, ku ashtë feju, se marrë me pa, dikush dhëndri ka ardhë, cëla dhëndri ka ardhën, më së thëmë dëri fjallë, qëtër tash, ala kërkon nuk ka, kur e shofë një gjallë, tri, dikun me në shkëj misafirë, kushan dhe ki, një pëse kini. Pi kushtreve, këtë javë në kusht, javë një kushtrejt. Gjemve daj, gjem të dajve, këtë javë një. Aga hoxan vëndrë ki. Kurvo, për sa për e kimi bo me maha beta, di që ashtë në? Për si s'po ju vjenë marre, marre. Po dullët marre, subhan Allah, smet ma marre. Vëndrë, aga hoxë ki. Kur për shofat kalupin, mashallah, gjithaj burë. Gjithaj burë, merë dorën ati, merë dorën këti. A gojë dhe tita morë dorën, ishë larë ma larkë, një 2-3 metre ma larkë për mu. Ma larkë për mu se burë i smerë be dorë, gru, grave huja. Asë dhe, nuk me, nuk shko dhjetë burë i kur ka shku dhëndër. Që kja është? Dhjetë kur ka shku, mas e është martu ka shku, 20 gjemë të ri kanë shku me mas ati. Me 15 kera ka shku dhëndër, se marë resepte për shkon dhëndër. Edhe kundrë që kanë përzi mësë diktohen cilë që janë kundrët e dhëndrit bre. Nuk i kanë njoftën njerëzit të vetë cili ke dhëndri. Hava, tezja, daja, gjelidajes të vetë cili janë be dhëndri. E sot dhëndrit dy vjetë për para, ala kërkundarsma, ala asë një qa, asë fejes.
dhandra në kjo që e kemi bërë që ashtë familjarisht, pa e prishëm bre slam kasë një temel bre. Ama këto kanë diku lojnat e hujve, nga dal. Dikur të dhe jo s'kanë vajto, kanë, se ata e kanë diku, kjo ka ardhë për që tërkon ka ardhën. Për insha Allah Zotit gjithve në runë, ja Rabbel Alemin, për hirë dhe ndërë të Muhammed Mustafa Aleyhis Salat Osramit, ja Rabbel Alemin.